Me mësi. Me mësit. Po. Kur e ki pa për herë të parë, bashkëshortin? Ate s'e kena pa. Ma shumë janë vetë burra, tash gratë pa vetë. Burra s'ka. Burra s'ka. A ki pas burrin e shtirë, ti? Pak i shtirë a kom, po gratë do të me kalu tash. Jenë çu n'kom nuse tash rrinë unq. Ja i kishna thonë si me çu jetën sikur na si jena plak me burra. E jo m'u prish. Sot pa pa rri, nesër pa prish, nëse pa pak për pak sen prish. Shëndet. Po e di qysh. Di qysh, a? Pa kalujmë. Prej kahit po na vjen? Prej Dobërdelon. Sa vjet i ki? 66. Mashallah. Hala e re koke? Jo, jo, e re. Mos u dorëzo, mos u dorëzo, hala e re koke. Jo. Sa fëmijë ki m'fal? Tre, tre djem një çikë. A, me jetë, me jetë gjatë. Bashkëshortin? Po e kam gjallë. A më thonë, qysh jeni njoftu me to? Me mësi. Me mësit. Po. Kur e ki pa për herë të parë, bashkëshortin? Ate s'e kena pa. Veç kur je martu? Veç kur jam martu. A thonë, qa t'u dok kur e pa, e qa ditë? I mirë. A e kanë... Punëtor a kon, i mirë. A e kanë lidhjet ma të mira atëherë se tash, tregona? Ma të mira tash jo. Pse ma të mira e kanë? Pse me mësete s'kena zgjedh, tash pa zgjedh. Çka të pengojnë tash të t'ritë lidhjet? Po si pa prishën ma shumë. Pse sipas teje po prishën shumë? Vallohi, a pa kalojnë, pa dalin për qata. Si pa dalin ma shumë, atëherë s'kena dalë kurrë. A të kanë gratë përgjithësi, a kanë respektu burrin ma shumë të kalumën se tash? Ma shumë, janë vetë burra, tash gratë pa vetën. Pse tash gratë pa vetën? Pse? Koha. A s'ka burra tash a çka? Burra s'ka. Burra s'ka. Dikun ka hala. A ke pas burrin e shtirë, ti? Pak i shtirë a kom, po gratë do të me kalu tash. A më thonë, kur ka rëbënana, sa, sa ka ndodhë me çu n'kom? Jenë çu n'kom nuse, tash rrinë unq. Suhen, su kë këtyne herë, këtyne herë a konë ma mirë. A kishe tash me kthy një qatë kohë? Po me di, ma mirë a konë, po, po tash s'kthehet. Po çka kishe tash me kthy një kohën? Se ma mirë, respekti ma i mirë, o, e, e dashnia ma mirë a konë, tash nuk o dashnia. Shiko këtyne herë. Pse ka hup sipas teje? Ka hup se di për çka vallahi. A, a nuk ka dashni të vërtet apo? S'ka të vërtet. Tash edhe ka hup, dashnia kërkon nuk del, veç vetë n'shpi, rrinë gjinja. S'dalin si këtyne herë. Po edhe jenë dalë jashtë krejt, rinia. Çka të pengon të rejat ma shumë që ta Po i vallohi, s'më pengojnë mu kurgjo, po... Çka që thu nuk të pëlqen, për shembull? S'më pëlqen si pa prishën, se mirë janë. Po si pa prishën kallaj, po. Çka i kishe thonë një, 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 në fundi çka, një porosi, çka i kishe thonë të rejave? Të rejave i kishna thonë si me çu jetën sikur na, si jena plak me burra. E jo m'u prish. Sot pa pa rri, nesër pa prish, nëse pa pak për pak sen prishën. Të rujtë Zoti. Të rujtë më mirë, faleminderit shumë, kalofsh mirë.